A mund të shtoj diqka në këtë se e vlenë diskutimi? Sigurisht, bë, identifikimi i kandidatit me kërëtarët e partive, që ofës ke i maj, që ofës ke i djath, nuk bëhet pa qëllim. Elementi parë është fortifikimi i, i votuësit qëndrushëm, apo polarizimi, si që mund të themi, i cili duke i vendosë kundrështarën për balë, pra nuk e kandidatin, po ke kundrështarën tonë kërësorë, e, e mobilizonë më shumë votuësit e qëndrushëm cilën ka sjell rezultate pozitive tek e majta, por nuk ka sjell rezultate pozitive tek e djathta për shkak frag fragmentarizimit të opozimit që popson vetë djathta me dy tre grupime, të cilat të, e ka sjell një lloj shpërqendrimi apo ka sjell një lloj shpërndarje. Elementi i dytë, me sa vëmre, kostoja e, e perceptimit e, të figurës negative, po themi, të Zotit Berisha dhe Meta tek elektorati i, i elektorati gri apo themi elektorati i ftohtë i cili nuk është partizan është shumë herë më më më, më mobilizues për të mos ai preferuar atë sa që është mund tjetë dhe i të jetë ndaj zotit Rama. Me ç'duket figura e zotit Rama, pavarësisht 12 vite në pushtet, duket që është më pak e atakueshme nga pikpamja e të keqes kur e venë për balën dy kandidatëve tjere, Zotit Berisha dhe Zotit Meta. Kjoj gjitha ka justifikuar mënyrës që si ka bërë strategjin partijese liste, e cila jo pa arsye e si gjeton ke këto dy kandidatë, pas i ka parë që madhën të rendë si edhe në këto loj efekti, apo ka këto loj reagimi.